protesta e datës 11. Ndërkohë që e dim shumë mirë që ka një paralajmërim nga kreu i grupit parlamentar Partisë Socialiste për mos pranimin e komisionit hetimor në justifikimin zdi si t'ja ve epitetin fëminor apo justifikim me intonacionet tjera, budalalik ligjor, pasi pretendon që ky ligj për komisionet do ndryshohet. Ndërkohë rregulloria përcakton qartë në nenin 25, kur 1/4 e deputetëve kërkojnë ngritjen e një komisioni, është detyrë e kuvendit ta pranoj komisionin. Kemi një precedent, është e vërtet, është refuzuar komisioni po për ramën për çështjen e çartërave, dhe pretendimet tona dolën hapur, rama ka shfrytzuar dhe ka harxuar paratë e taksa paguese 20 milion euro, pasi dolën faktet në media, por megjithatë ai nuk pranoi që të vinë në komision, nuk do shpëtoi kësaj rradhe, nuk mundet që rama të fshihet përsëri, do vinë në komision hetimor si Çeço dhe do përgjigjet para këtij komisioni. Paralelisht, jeni njoftuar që Kongresi Amerikan ka ngritur një komision të tillë hetimor dhe ka kërkuar nga FBI-a të gjitha informacionet e detajuara për këtë çështje. McGonigal përfshirë dhe Ramën, sepse është akuza e dytë që bëhet edhe në akt akuzën e grand juris. Dhe njëkohësisht, ky komision i yni do marri të gjitha detajet dhe do kërkoj nga kryeministri të gjitha takimet dhe pjesat e duhura për të zbardhur të gjithë skandalin e përpjekjes Ramës, themi projekti ti, për të korruptuar institucionet e sigurisë amerikane me qëllim goditjen e sistemit politik në Shqipëri, goditjen e pluralizmit, eliminimin e opozitës. Nuk ka arritur, nuk do të arri dhe madje gjithçka do i kthehet në bumerang. Faleminderit. Le themi, kanë ndaj pikpamje ndryshe për të përfitimin e drejtimit të Partisë Demokratike. A janë këto sinjale e bashkimit dhe a do keni fjetë për pjekje për të bashkuar para të qeve lokale? Sigurisht, këto janë sinjale dhe shprejnë atë dëshirën politike për qenë bashkë pjesë refleksionit së instiktit politik të çdo deputeti për qenë një në luftën për ballë atij që konsiderohet dhe kundështari ynë i përbashkët. Ne duam që raste të tilla të bashkëpunimit të jenë në vimësi, pasi në Partinë Demokratike është vërtet ka mendime të ndryshme, por nuk ka qëllime të ndryshme. Qëllimi ynë është i qartë, betejë frontale me këtë majorancë arrogante e cila siç vërtetohet, siç faktohet, kërkon të eliminojë pluralizmin në sistemin demokratik. Është detyra jonë e çdo deputeti, e çdo opozitari, e çdo qytetari që të mbrojë vlerat politike, vlerat e sistemit, të mbrojë demokracinë. Boçi, pse mendoni se Partia Socialiste do ndryshojë qendrim për ngritjen e komisionit hetimor në këtë rast, duke parë dhe precedentin dhe duke parë dhe mesazhet e dhëna që duken pesimiste në këtë drejtim? Unë nuk mendoj, unë them që do detyrohet, do kërkoj me forcë zbatimin e rregullores së kuvendit dhe nuk pres aleluja që ata të ndryshojnë mendim dhe unë të jem i kënaqur. Duhet të zbatohet pikë për pikë rregulloria kuvendit. Është detyrim ligjor dhe kushtetues. Dhe këtu është ajo shpresa ime dhe besimi im që duhen të zbatohen ligjet e shtetit shqiptar. Ligjet e miratura nga vetë kuvendi, rregulloria, kushtetuta e vetë kuvendit dhe ligji për komisionet hetimore. Kaq e thjeshtë është. Kushtetuese ngritjen e komisionit në rast se nuk pranohet. Sigurisht, sigurisht do ta çojmë në kushtetuese të dyja rastet, edhe rastin e komisionit parë për çarterat edhe këtë rast të këtij komisioni për çështjen me McGonigal Rama. Faleminderit. Faleminderit. Thank you.